Për Allah e madhruar, këtu po tregon dy urtësi që ka krijuar për to yjet. E para, inna zeyyen nas-samaa'a ad-dunya, e kemi ne vërtet e kemi zbukuruar qiellin e dynjas. Ka thonë qiellin e dynjas, e dynja është më e ulta. Qiellin e dynjas, sepse ka dhe qiell të tjerë. Janë 7 palë qiej që shëdimin e muslimanat. Njëre si për tjetërit. Deri të këqili 7, e që është edhe fundit. Edhe mbite pastaj është gjenet. E që gjenet është 100 deregje. Grada, pozita. Mes njërës dhe pozitës tjetër, sa prej tokës në qiell, apo prej sa për njëri qiell në qiellin tjetër. Gjenet është gjigand. Shkalla me lartë, gjenet i Firdausit, e mbite arshi Allahut, e mbite i lartë madhrori Allah, këtë barek e vëtë halë. E që krejtë këtu, 7 palqiej dhe qëfar ka me styre, dhe krejt këtë që është nën këtë qilë të dynjas, këtu milione e miliarda galaktika, me milione e miliarda yjesh, këtu nuk bëjnë karshi arshet të Allahot, që shka thonë Abdullah ibn Abasi, dhe kemi të kur, kër kemi folë për të spidohën atje, për kemi të kur edhe me vonë, e kemi të kur edhe në akide të havije, kër kemi folë për arshin dhe kursin e Allahot, azze u gjelë, se Abdullah ibn Abasi ka thonë krejt to karshi arshit nuk bën pas sa një rreth, një naz, më marrë me hedhë, me gjujtë me dëshkret të tjire. Sa në zanëve, në janë shkret të tjire, që ajo naz, që ajo rreth. Sa në zanëve, ka që nëzojnë ven krejt këto që atë cekin dhe tjera që nuk mund dhe nuk dim të cekin, karshi, kursis, dhe kursia bashkë me to karshi, arshit, të Allahot të baraka wa ta'ala. La ilaha illallah. Por, që ka ka si për qiellit të lartë, fund është atë. Përmendje njeriut, përfundon, përfundon. Përmendjen mundësit e njeriut janë këto që a i shef, nën qiellin dynjas. Nën qiellin dynjas. E qiejt njëri si për tjetërit, janë të banuara me melaqe. Ku pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wa sallem, kër e kanë miraj, se nuk ka shibër, shibër një plam, një plam, zbrast e që nuk është, një plam, thotë, së në gjonë, e që nuk ka ndo një melek, në kam, në ruku, apo në seshde, të madhru Allahu nësë. E që nën kuptan, sa është numri me laqe, pra, pa fund, vetë Zotit. La ilaha illallah. E adhrojnë, e madhrojnë Allahun, dere të këparia me lartë, e Allahut, e që jënë hamelët të arsh, barësit e arshit, dhe me laqe tjera, se kurse Gjebraili, se kurse Mikaili, me laqe që jënë pari afert, e të madhët Allah të barek e vëtë. Këthejmi të ka jeti. Pra Allahu për thët, ne kemi zbukuruar qilën e dynjas, bizinet e një kewakib me zbukurim, estetiken, shkelqimin, ndryqimin e yjeve. Së që thamë se kurse gurt margaritar që shkelqen. Wa hidhën min kulli shejtanin marid, urëcija e dytë, që cekë Allahu për kryimin e yjeve është mbrojtje, ruajtje nga gjdo shejtan e rebeluar. Pra, këto yje, për pas estetikës zbukurimit që japin qilët, e kanë edhe një detyrë shtesë,
me rujtë qilën e dynjas nga ngjitja lartë e shejtanëve të rebeluar. Nuk i lojnë shejtanët me ngjitë lartë në qilën e dynjas. E që ka lypin shejtanët në qilën e dynjas? Shta shëtë pak flasim, por sa për fillim themi, këta ndojnë më ngjitë, synojnë më ngjitë, përpjekjen me ngjit apo me ngrit lart për të dëgjuar diçka çfarë flasin me laçet e qiellit të dynjas, çfarë bisedojnë me vete. E për ta përcjellur pastaj në tokë tek bashkëpunëtorët e tyre. Allahu i madhruar na i cekë këto dy urtësi në këtë sure. Zbukurimin e qijeve, urtësi të krijimit të yjeve, dhe mbrojtjen e qijelit nga arritja dëpërtimi i shejtanëve. Po këtu, dy urtësi na i cek edhe në surat të barëk, surat të lmulk, ku thëtë Allahu Azza wa Jall, wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha urjuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Vërtet ne e kemi zbukuruar qiellin e dynjas me mesabiha, këtu ka thënë në surën e Mulk me kandila. Kandila ka quajtur yjet. Dhe i kemi bër ata që të jenë edhe meteor të sulmojnë lishejatin, shejtanët. Të sulmojnë shejtanët kur tentojnë më ngjit lart në qiell. Wa tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Dhe për ta, për shejtanët, kemi përgatitur dënim të papërshkruar, dënim të rëndë në ahiret. Në këtë dynja, gjuhen, sulmohen me meteor, ndërsa në ahiret, digjen, dënohen me zjarr të gjehenemit. Urtësia e tretë, është edhe urtësia e tretë e krijimit të yjeve, ka dhe urtësi tjera. I madhi Allah e cek se urtësia e tretë është me odhëzue, me orientue në përmet yjeve. Shka thonë Allah në surët të Nahl, wa alamat, wa bi nejmi, hum jehtedun dhe me yje, ata orientohen drejtohen. Me yje. Zaten orientimi me yje ka qenë mira vjetë me heret, ka qenë i njohur tek Arabet, si kurse njësët mësliman që dine ka kibla. Qështë e gjojmë në sëtë lehtë kiblen, ashtu Arabet në përmet yjeve janë orientuar. Zatën, kjo edhe ka qenë një prej shkaqeve, pse Arabet i kanë dhanë shumë përparësi dhe kanë zhvilluar shumë, apo kanë qenë shumë të shkaqt në astronomi. Sepse jetë atyre u a ka imponuar qoftë udhëtimin e për shkretëtir, ku më orientuar midis shkretëtire, qoftë udhëtimin e për deti, po në veçantinë për shkretëtir. Shkretira hapër dhe detë nuk ka dalim, njëjtë është aja. Njëjtë, shkretir hupë, s'ka pëmë, s'ka sen që orientohesh, se kurse në detë, asë din ka lindë, asë din ka përëndimi, asë sen, asë din. Nëse nuk ke alamate tjera, alamete tjera që orientohesh, yjet lartë në qilë, la ilaha illallah. Edhe sa të kësaj ditë njerës orientohen me to. Fatë mërësisht, edhe në kam pak një hori, falë zotit, më orientu, në përmjet yjeve, por pak në krahëzim ata të vjetrit, pak, sa për me gjithë kiblen moj, të mësë mujë shama shumë. E bëllësht. Pra i madhe Allah, të bare këva tala, këthejhemi këtu në sure, sure të safat, në e cek këtu dy urtësi, zbukurimin e qijeve dhe mbrojtjen e qijeve nga shejtanët e rebeluar. Ka thonë rebeluar marit, sepse shejtanët e thejnë urat e Zotit. Dhe gjdo kush që e thënë urdhën e Zotit, a i është rëb i rebeluar. Andaj, nëse e thu dikujna, o filan, ti i rebelu ndaj Allahot. Ke fol hakun. O rob i Zotit. Ti e kini zët, amë ti i rebelu ndaj Allahot. Sepse e për thëtë bëkshtu, ti përbën të kondër tënë. A i për thotë mëse bate, ti përbën atë që a për të ndalën. E rebelimi që shohë?
kur del jashta itatit, jashta respektit të zotnista. Rebelim, pra Allah i përquan shetën se në të rebeluar, jashta urdhër të Allahot të bareke vë të ala.